Aj, nonën ja kush. Kokën. Shkëm. Shkret. Kaka u tretëm. U hupëm për timele hajt. Koja e nonën e nonës. U hup lezeti i jetës, i bajramit, i gjithçkafit u hup. Se shka u bo me neve me popullin tonë, se shka na gjet. A na ka fry bukla, A s'di shka u bo, veç përpara be nonën be akojsha e moj men be bac. Fukarallak jena konë që haj me det haj ka 2-3 thmi. Plus thmija holla e motra, kurashin, po u bëjshëm një 70 rob, në dy soba edhe në gjyzën Qa ty në zonë ke krejt? Ardhë ke bajrami, hygjëm, teri, si janë shumë, pi në fund katunit, tek tera në kry, për haj bajrami, haj paqe edhe ty të kohë, për haj, ishke shumë nëpër shpia, na dhonshin me shka kishin mundësi. Na, kush ishke ma zingin, e i dhonke naj pulë klluqe, ose me zëj, që ty be kur jo, kur s'kishke, na i dhonke ka një votë zime, tash as vje kush me të bo për haj, as ki që shkën, u hup lezeti, u hup dashnia, nuk ka mo, Zot, ti na pas në dorë, ha? Ha së më tut, shë njërënike, o, o, haj pas, haj pas edhe juve, ku për haj, e hunë kësha lëtë, shkën ha, o, haj pas edhe juve, ku për haj, o, ta hunë kësha zemër, haj pas edhe juve, ku për haj, o, lëtë e mija, o, zemrat e mija, ka keta, shka bota, a, a ku keta, ku më shkën ja? Ani, ani, ani. A i dikon e ka sot? Jo. Hiç kërka? Kërkon. Pse? S'kishim ku me shku. Qysh be s'keni ku me shku, bre, qysh be, qysh be, hiç be gjallni ka s'keni. Me janë isë mi hira në katunit me shku me bo bajram. Pa ju dhonë, nej kush, nej sa, nej, nej kuj, mi u kopë për kome, kap, mu shkarravit, nuk shkaj, për pa me dhonë njerë. Ishte një gjyna, Etiopin, qështu u kona det, hanë e donë, Mi u dhonë fëmijëve, kur shkishin me bo bajram nëpër shpia, ju dhoshin diçka. Të ju jeni bo, vish në shpi, të nejtë vish në telefon. A po lypën telefon në atëri? Duhet me punu vetë, me nxjerr dinarin me bo telefon. Mos unë jau ble. A di more që unë në vakt juvin? Në vakt juvin. Kur i kom po, sa vjet i ki? 11. 11. Nonë kur i kom pos. Edhe ma i ri se ti, Më kujtuhet një vjet, ja pata bo bobës, bobës, paret për lopë me viç, për bajram. Veç ditën e parë, ditën e dytë i fitova dy dhi, njona borsë, njona konë gji. Jo, sot, lopën me viç e kum fitu. Hej! Për bajram, tu morë pare, nxjerr pare aty, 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 ja bona bobës paret 1300 marka, thash që e bo, shkoj e bleti lopën pi shumë ta ume lëta. E ko me fal bajramin? Ha? E ko me fal bajramin? Jo. Pse? Shkova, mora abdes shpi, që jesh me bile me barë që të, bona një jetë, thash, hajt, shkoj, t'ja thej dreqit komën. Hina, kur hina xhamia plot, Unë kapuqin, e që e moj qështu e qita kështu, është duk në pak ma adën, kur jom hi mrena, tamën e kom qelë derën, veç kur pe ni hoxhën, mulla Baftijën, tha, në mesin tonë është një shejtan, i madh, i zi, në kajde të insanit, në qehre të insanit, tha dhe shejtani tha bohet. Unë hi tha këtu, runu vllazni mos bini prej e ti si ju shtin shka mos me bo. Këshyra për mas veç unë, sa e qela derën. Dreqi bën keq, dreqi s'le me fol me vëlla, mos e ngoni shejtonin, tash mas bajramit shkoni çilnja derën kojshisë, no, respektone nonën, respektone babën, mos u bëni si dreqi, se dreqi s'ka ven as në dynjo, as anena, as në ahiret, më këshyrë ke ndrit atë synit mu, fak derën e mshela o dula, u idhuve e kum rujt jashtë xhami, teri e ka fol bajramin Baftia, tu hi n'kerr ja kom gjitë, hap, hap, ku po më shkon, ku po më shkon, tha pse shka të bon, qysh ka, ku na i thu dreq ti, tha jo s'e kom pas me tyje, Më thash unë kur hina në derë ti drejt sytë ka unë, hini, vetë sa hini drejt që në xhami, thëshe. A unë drejt ta qëva më dhe, po ta miro, po më dhim. Më dhe merr kesta e mos e më konë lukë, një gisht, një me, kurrë s'u ja bon kërkuj ai kështu. Ka të put. Tha, kom lënë në luftë për juve, tha që ju me fol Bajramin shlirë, merr kesta, një që merr marre. Amo, thash me kompenzim diçka. Kysmet e kom jetë me shku i moni ka tesha në butisni, të aj. Po s'ka një, se je shejtan ti. Ha? Po s'ka një, se ti je shejtan. Shmë ju ka hup, more, ju ka hup, re njera respekte, ku ku më godzo, more, me thonë një plakit ta mixhës. Ka, ka! Pa i më në thërë ki shurë shejtoni ka u silke, tash ti u ndrru hisapi. Përpara na thmive ju thëshëm, hajtë e qitet! Tash ti për na thëjë neve, që më, s'po dje më morë, kiameti nuk ka larg, më të. Veç sa s'ka krizë. Unë e shejton jam, a? Që ky thë ka po. Shpejt me dona për katun, me mi pru mas po këti si cili, ka 300 euro. Ku i gjuni? Shka bëni? A, e sa vjellni? Këtu mi pru. Het, shpejt, edhe nga mas mromi, nalë në të Martini. Me sjerë që një derë, mos ju dhosh pare, kap një gurë, thënë ja gjomat, pik, pik, bën ja, bëni diçka, pa pare mos më hajnë në shtëpi. Ju kallzoj kush është shejtoni, kush është, kush është melaqja. Hajde. Hajde pirndu. Me dita me nxjerr ditën që është ditë me fol, ma dhe ju kishim pas punë. Këtë një isha në shkollë, më më the kanë shejtan. O, s'kom mësu, po, jam konë rbap. Banu gati, banu gati. Se i kena të shku te baca Bibi gjithqysh. Hajtoni. Pa shku 5 dakika, nuk ban se fest, është ditë e madhe. O, Mixha Martin! Po, që që o të thirrë dikush. O, Mixha Martin! O, ja, prit, prit! Banu gati se o të thirrë dikush. Hajt. Pse mërë si ka të marrë, ti shka... Pse mos marrë ti te baca Bibi? Sot nuk ka, oj budallicë. Sot është ditë e madhe, nuk ka mu përla me njëni tjetrin, sot do të mi harru krejt. Lo pa gjallë. Harrohen krejt të lotët, krejt probleme, shka asi, për ditë madhe, për ditë asi. O, hajde fëmija bocët, o, qysh jeni, a jeni mirë, a jeni. O, hajr pash djali boc, hajr pash edhe ty të kof për hajr. Gëzon, o, hajr pash djali boc, edhe ty të kof për hajr. O, bukurosh e mizë, hajr pash edhe ty të kof për hajr. O, hajr pash edhe ty të kof për hajr, shika jam, ti je ma e mira, ma e mira mizë jeti. O, qysh e ki emnin ti? O, Leonit për hajr Bajram edhe ty djali i bocit. A, pas të dalë, që ka sherë keni dalë, a? Po. Ani, qysh po kaloni? Mirë. A ketë me folë Bajramin ju? Jo. Jo, dhe se s'keni pas kuj mi gajt. Ai ty be mi pagojt, ati i bocit juj. Ish dash mu shu në sabah, me gëzim e kena prit në tesha t'reja na i blejke baba. Rahmet i pas shpirti. Na blejke të nerkat një javë ditë përpara Bajramit. Na i blejke. A ju ka blejt tesha t'reja për Bajram baca Bibi? Jo. Jo? Jo. Jo. Qysh më po, ajo tranu krejt, bëcu. A u kon me fol ai Bajramin, bile? Jo. U ka në mu këthy. U kthy? Si të ka i ndere, i ka përmen hoxha, shejtonin mes tënin. Shejtonin? është mes tënin, edhe drejt aty ju ka gjuhë. Në si e ka Po, e, po hoxha e ka ditë kush është shejtoni aty. Ai hoxha që atë punë e ka, ai normal që ka me fol për shejtonin, ka me fol për të keqen, ka me fol për të mirën, qysh me dash njëri tjetrën, qysh s'ju ka ble, ai u tranu krejt baca Bib. Ai ka dalë te fterit me mixhën do të marrë të unë, kam ju shu unë me ju ble tesha për Bajram, të tonë veren. Rak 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 sojnë 1 2 3 4 5, 8 5 kam ju ble tesha. Se s'ban ditë e madhe festë, o shyqyr Zotit, kur na blejke baba, nuk flejshim ka një javë ditë pa shë dritë. Nuk flejshim pi gëzimit, pi gëzimit se na i ka pru tesha të reja, e në sa pa dritë s'delshim. Vrë të mbledhshim, ja bombone, jo dikush na jep ke vu, jo dikush na i bombonje, na i diçka e shelshin plok aty në herë që thonë tanë të mirat na jepshin. Se u konë, gëzim u konë, mos e ngoni bacën Bib. Qështu, shyqyr se jeni, shyqyr që jeni, qyre bocit, qyre bocit. Me shku me ble bombona tanë të mira, to i keni për festë, qyre, kape bocit, qyre, mi, mos mi hu paret, mos mi adhon bac Bib. Mi rujt paret, to janë për juve, a të një, qështu, kape, Runi paret, mos e hupni. Jo hongsha, jo hongsha zemën, jo hongsha. Shyqyr që ju ka mixha. O, kosh me njerë e për hajr Bajrami edhe juve. Dilni, këtë më holës, kanë ta shini në për rrugë, në për asej. Qështu, dilni, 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 dilni. Mledhni, se sot është ditë, është festë është. Kena gëzim, kena. Haj. O, kanë e kanë babgjysh këta, o, kanë e kanë babgjysh këta, e me kanë jetojnë këta, pasha zotën. Mirë që janë tu u rrit e mirë që shyqyr Zotit shkolla është tu ju hec, se ja për për ka festat, ka hup adet, mo ka hup s'ka as festë, ka që tash i thash Monikës, që u thash shkojmë te baca Bib, ja tha hiq tina, qysh më thash hiq tina, tha i tha rrotën më të motit, tha s'do me ti pasu, i thash a zot unë jam vesh tesha të reja, e kam shit kapuqin, e asi, si në herë si baba, driti po shpirti, del kesh ashtu, po du, pak mi ashu mallin e babës, e du më shku, s'kam qare pa shku te baca Bib 5 dakika, bile, bile për bajram do të më shku tash. Hajde, Monik jo! Ndoshtë më orë le të vjen vetë, që saj, nëse së gjë jepë. E, Bajrami e ka atë qyretin e vetë. Të dojt, e, kur i na konë tri, so, so bakllava, so tortja, so. O, ku jeni bre çuna? Për hajr edhe ju ju kuft. Për hajr Bajrami ty. O, për hajr edhe ty Bajrami. Për hajr Bajrami. Hajr Bajrami edhe ty. Qysh jeni bre? Mirë. Qysh po kaloni këtë Bajram? Mirë. A keni hongër naj torta, naj bakllava, naj? Jo, sen. Sen, si s'keni hongër, a? Sen. Ku ketë kështu? Te Marti, te mixha Martin. Te daja e Martini në kona? Po. Qysh aja i syqiti kur gjë me hongër as me pija? Jo, veç na dha ka 20 euro. Ka 20 euro edhe, o Allah, ma, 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 ma qene, ma pjesë, aj s'ko, po duhet me shku për Bajram. Moj 20 euro ti, shkoni bleni diçka, edhe ti, edhe ti, bravo, edhe ti, vë ta u këdo, ja qukin, e, s'me poj bukurushi që këki, hajtë, aty. Ku po shkoni tash? Te daja Biba? A është kësaj daja? Po. Ani, hajt, hecni tash, se unë po shkoj te daja Martin, E, edhe unë e vi te daja Bib. Hajt, hecni. Mi lonë fëmin pa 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 asë një sheqer, aj, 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 ty bes, ty. Që kë, se, O, një pash. ku je doj? Për hajr Bajrami. Hajr pa, Po the dojën, po the dojën. Po the dojën bile për Bajram ta marroftë Po. Zoti fytyrën ta marroftë. ti be. Shen, shen. Qysh jeni, si jeni? Mirë be doj, mirë. Pra, Krejt edhe qysh ty jeni? të kohë Bajrami se pasha O, hajr Zotin. pash, hajr pash. Qysh je, si je? Mirë, mirë, A jeni mirë. krejt? Krejt, mirë. Qysh e kena atë motër? Mirë edhe motra, Mirë, mirë. kofshi o Zoti madh. Qysh jeni ju? Nam, shnosh rahat. Qysh be doj kishe përzonë fëmin pas një karamel, bile s'ja u kishe dhonë për Bajram, mi gëzu fëmin. Cilët fëmijë? Qëtu që ke një 4-5 mijë, allash, ke secilit ka 20 euro, ka 50 ja allash, 250 euro i shki, bash ty para derës tonë. Po edhe tonë, kanë edhe unë ju dhash. Edhe ti ju dhe a? Po, ja, po, po, ju dhash unë. Ata thonë sens na ka dhonë me hongër as me pija. Pasha Zotin, unë ju dhash pare, marrë burr, ka 20 euro ju dhash, se ata, ata, ose ata fëmija me bu ju dhonë shumë daj nuk ban, i harxhojnë fëmija paret, nuk është mirë me dhonë shumë pare fëmijëve. A Ka unë, 50 euro, shumë daj. a unë shumë ju kum dhonë, a? A? Shumë ju kum Shumë dhonë. marrë burr daj. Hajt, he, ku të shku ti? Hajt. Wallo, jo doj, do të do të me i mrena aty te ti. Pse? Më ka, më ka përbe nona, ka thonë shko te daja Martin se kur s'po shkon. Se unë realisht ty e, nuk është që du shumë, du shumë edhe ty, po qa me bon, se hatri nonës edhe te ti, hajde. Ku më, ka dalë, ku ke do më shku ti ti? Hajde, ku më shku? Te ti më reja, Pse? Po m'ja qit nipi, naj, naj tru bakllava, naj... Po s'muj më Torta. hongër se kam hongër sot shumë, po të kallzoj se kesh në 5-6 vena. Kesh në 5-6 vena, sha zotë tash son ha, mo më ma dhon krejt do janë marrë daj. E nuk ka se daj, s- nuk Po ti ke hongër, kjo- ti ke hongër bedoj, A? po unë s'kum hongër gjithë këtë rrugë, kum bo. Në kom je morë doj, tu Doj. shto pirat. unë nuk kam bajram, Pse s'ki Ty- bajram doj ti? A? Pse s'ki bajram ti? po unë jam katolik o doj. Unë vi të jo më bo për hajr bajramin, ti do të marr për naj shnella, për naj sen, se ti ti unë ti që don me shku me nejt aty me gra, shko rriti me gra. A unë bajram s'kam. Manikja është aty që ki shef, ta shet një, një copë tortë një diçka, ja ja thuj nonës për hajr bajram edhe ty uroja në, në goftë se muj vi se tash 3 ditë jena kësaj dhe vija si son jam të shku te baca Bib, nuk jam këtu pasha Zotin, E, se kisha ardhur. e doj ti qëty në një muj ditë Ramazan nuk i ninu, nuk i, Ja, nuk i ke qa? Ja, ma ka thuj të hangër, të pi tanat mira. I lumi ti o A? doj. Pse? Po, a, doj. Tash na dëjon nuk e dihet kush është kush ka me bë lëm, po nejse mo. Ngom, shka son shmanikja aty. Hajt, Po po, po shkoj po hi pak. Po shkoj po hi Ani, pak. Është u larë, jo, në në Tu- emën. Tu lo është a? Po. Po, ne hajt shkoj, ja që peshqirën. Ja, ja, aj s'kine, ngom, ngom, ngom. Le mos shko hiç ma mirë. Pse? Jo, po shkoj pak, qysh jo. Në xhamine është atë. Lumi doja për ty. Ja, se di se kam pasur hiç. Hajt jam të shku te baca Bib me bë për herë, e nashta nuk vonona shumë e vije dhona. Haj. Jo, hajt, hajt se veç pak po i te, s- unë shpejt dal. A? Po, Shpejt mor, dal. ja, an. E vi edhe unë te daja Bib. Dil, dil, dil na për kujshi që ashtu, mos rri. Po, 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 mos tani. Jo, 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 jo. Ha! Jo, po çfarë? Jo. Çfarë bëni? Ka këta, shka bota? Ani, ha? Qysh ishaj? Qysh ishaj pis? Mirë ti be. O, e ju? A këtë në ka, bot në sen, a fitut në sen, a veç dullt hajt, kryt për pjetë, a? Po, tu na dha mixha Martin 20 euro dhe... Taj na dha edhe doja. Ka so? Doja e ti. Ka so? 20 euro, 20 euro, 40 euro. Qysh be? Veç 200 euro i këni mora? Tonë ditën 200 euro? Në atë shyri? Jo, të na ka dhënë mixha Martin. Qysh? Na ka dhënë mixha Martin. A me mërë konë se po t'i thej brit. A mi ka, a mi porë, ti bëj ajo të 40 euro, a mi ka? Jo, jo, këti, na ka dhënë mixha Martin. Shkuni, shku, që e dëri, parë, ti ka 40 euro. I mashtrojnë hallki. Unë jam jopi, ka 20 cent, ka 10 cent. Apet me shku me ble lipiska. Ngëni. A vetja i për mu, ku arë? Ju, veç tha që ti s'na ke ble as tesha, as kur gjë Po s'ka mune, me shka? Me shka me ble unë? Me mora që 500 vjet i kom shtu. A vetë me orë këto as vjen ai? Dhe ato ardhë është. Një ma? E, ngëni. Kur vjen? Shkoni ju pak ma larg, unë ja bëj me kry. Hajde mi fol, kur vini mi fol, kap një ngjit një për, për vesh, për poth në qafë, në që kështë qatë shumë që pe dëni, e tani unë un i thëmë, ja i ngushtuet, ju e pa pet, edhe këshërni mësoni prej gjyshit, qysh nxirret parja. Anite, e mos e bëni të të kuna, veç se t'ju jep dikush, me zor me ja nxirr, dhe vi ndërkom do të me ja morë dikuj dikuj. A u kry? Këshërni mu, edhe kështë, e shini shka bëj. Hajtë hesni, edhe pu, që se erdhë, erdhë ai. Nga, edhe ndërmi teshat, nuk ju nje, unë i thëmë, këta janë nipa, po qërë bijav, ata kanë shku. Hajni kësajde, mor! Po sha bre, ku sha? Hajni kësajde! Po, po, këtu jam. A doni musafir, mor? Sha kem shel derë për Bajram, mor, të mytë zotë të lutëm. Ha. O, pa sabib. Mos pa më shel ma derë. Pale, kush është? Ha, ha! O, pa sabib. Ha që! Për har, për har Bajrami, o, pa sabib. Po shka po ma s'ki nevojë ma uru Bajramin të heq? Kush ta me orë këtu? Pa ke lënë vendi me orë ma uru Bajramin mua? Po ja, më kishe po më puthe. Për har Bajrami, o, pa sabib. Më ke qitë në me ka ketë, me më ke bërë, më ke qitë në telhome, e më ke sho, e shka së më ke nem, shka së më ke thonë, tash ti kishe une, Në sy të hallki ke ardhë, a birakni, një orë, me të po hallki kështë po hinë të unë, kështë ma uru Bajramin. Është ditë e madhe sot. S'ke orë me zemër, o bir, ke orë. Pasha zotën me losh të zemrës erdha me ta uru Bajramin, është ditë e madhe sot, lej fjalët, lej të përlamet, lej se badihava keni nu një muj ditë kur ti nuk ta shel derën, nuk ja shel derën vllavit tanë për ditë madhe, o baca Bib. Sa kështë orë? Ti a? Po edhe pse ma i madh është që the komën drejt dvi. E pse s'ershe? Ha? Pse s'ershe? S'len shejtoni, o baca Bib. A kem, a kem, a kem me fol? Jeni zgjidh pra. Po, a kem me fol Bajramin? Jeni zgjidh, kapën do fare tha, a? A kem me fol Bajramin? Po kesh. A? Po kesh. Ani shumë mirë. Po kesh e fol. Mirë, shumë prona, mirë. Bile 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 hoxha, se unë zonën e mirë. Po? Tha si do tha dil. Thash ja. Me thirrë zonën? Jo, jo, dil tha faljo Bajramin. Thash ja, atu kon ti këto në zdal. Qërone, a e ta shumë mallën e babës. O vesha në tesha kombëtare se i pava par para xhamia aty, krejt i kishin qit do kapuça, do pleqe, do asi. Shka, e erdhë. Me këtë këtë kapuç, po kërë, edhe ku ka i vogël, po të nejka, edhe si shka, si shka më do. I babës, është, mu do pak thash si baba mu do pak. Dilem jashtë, mos mas bifto baba, këtu sa ka, sa më ka dek se 30 vjetë. Hajt, nuk ka në farë burri ai. Jo më erdha, erdha me baba Bajram, o baca Bib, jam të himra në 5 dakika jam të ardhë, o baca Bib. Ku të himra? Të ti më ardhë. Me ka baba Bajram? Me ty mër. Me, pa me mua bonë shtu. A e kryve? Po, Haj punë tonë. Qysh për nder ta borën, po marr 5 dakika me pi gotë ujë, një gotë sok, një copë bakllavë. Ka mu cilt, cilt vllazni, në ditë së ditë, shkojnë e bon bajram me njëni tjetrin. Hajde, shumë pak janë met. Edhe ata që janë, hakikat janë met shumë pak. Shumica nuk folin atë jaran. Pse as jena të port, as të mromë. Po nuk Ma para folin me boxhenok, e shkojnë lipien e pothën, e anën se sa me vllazni llak. Po na si na marrë qeto qefil, pra mos zgjidh shejtoni, sa di ka ardhë, deri ka ardhë të kjo. Të baca Bib. Ha! Mos u ban si hall kjo o baca Bib. Do të me dosh vllavi vllavin, bile për ditë mëdhoja do të më shku te njëni tjetri. Oh! Edhe unë sebep që aty në fëmijëve e që aty në robëve jam të arë, se sa për ty mos më ti pasujt kur s'lodh unë. Po më arë me na po Se kam fëmija, kërkon shpe. me na me na po fëmija të bon bajram me njëri tjetrin, me na po fëmija të shumë mirë me njëri tjetrin, me na po fëmija të gëzu me njëri tjetrin, të do të mirën e të keqen bashk, marrin mësim për mirë fëmija, që ashtu marrin mësim për mirë, e trashëgojnë brez mas brezi, brez mas brezi, që e kanë trashëgu pleqt tonë tek deri sot. O, po, A, mulla Osmoni. pse? A, po, a, edhe ai më ka po zhborë, ma që mollë në tina. He, Të për shka? mojtë vajzë mu. Për shka? Do të me, fëmija do të më na këshyrë, do të më na ashtu. Po ata do të më marrë shembull për mirë në dymër, më thonë e moj mend ty ne kur të plaken. Thonë vike përpara Mixha Martin ne shkojshim me vishim me u Po, knaqshim me veç Mixha Martin kur ardh këtë, ta do të me mojtë mena që ju ke dhonë, sa. Ani, Pa, hajde, Habib. hajde, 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 u kry, hajde. Hajde pasim kjo orë të këtu. Ta kësha ditë, pa e kësha në shulin, ka be gjeknit, se kësha në. Ditën e Bajramit me mshel derën me Ditën e çelësa. Bajramit, pse kur? Kur? Hajde. Ti e tranu krejt, mo se ti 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 ti, ti ki dal fare krejt, o pa Habib. Ti ki dal fare krejt, o pa Habib. Ku më kum dal fare? Na me marr shembull Ku më pi kum te. dal fare nën fëmijë mrena. Ku Jo, kum jo, dal ti- fare? jo, jo, ai budall, jo, jo budall ti në shtu se hitha ti në shtu bëll. Ne. Po me pas marifet, o pa Habib, me pas marifet, do të me kon musliman. O. O pa Habib. Kjo ka? Martin shyrë se të me koj! Për shka? Me Më se më nërëzë ma shumë! Ditë e modhe në vend si mu gëzu, e me dol, e me festu bashkë. U kolla! Për shka? Për shka o kollë ta? Rep! Budalla i dreshit. Hajde! Dita Bajramit me ardh, me thonë Martin, hajde të hajmë drekën bashkë. Po hajde të hajde se të... Unë sa unë nisa marrë me të thirë, a moshkëll! Ti ha? Po bre! Ti ha? Unë bre! Hajde unë gjëm dikon, dika. Që? Qëto na borë për orë të Hajde Imran, hajde Imran, hajde Jo, Imran. më shë zëtën ta. A? Bina ka rrika qëtu. Bina. Ja, ja, ky, ky, ky ka dalë të ftje krejt, ky mos. Vjet nuk u konë këtu hiq. Vjet, ja, si- shillua. Edhe për Bajram tha jam të shku në Shqipëni. Ku? Shillua. Nuk qëllove? Ja, Ja, më të ka shillova. shqip duja më shku atje, se ti me qëllu ki qëllu. Po gjë, baca Habib. Po gjo, kam hongër krejt, kam hongër tortë, kesh dy tre vena. A të shkojmë? Kam, a? Po s'ka. A? A keni shit baklava, ka shit edhe amine i marrë këtë mira Jo. aty në herë. A? Jo. Pse? Shka blej, tha. Unë shko, shko e këtë blej një tert, një bakllavë. Kështa të kulos në toke. Ja, me blej, jo. Ja, të blejme. Ja, s'ka qitë Do të blejme? A, as të orë të sa. Këshin shku këshin blej kësi tako. Që shitë ore. A, budalla. Që si? Mu tërkën gujë në unë, as su, ka s'kishin pro as sa. Ja, ja, as. A, preve në shëran të mirë bile për drek me mush Me pas oriz, po, A? me pas po, vëlla kisha prej, kisha që kom për pjetë, kisha hongër. Shumë E plot kisha shaka borrin pula, zoja sa në mi pre, dy knojsit mirë. Ta kap mi pre aty. Po, s'po mbojnë azu, Martino, a njeve. Diku edhe knu si bën u, këtu s'po bojnë. E tranu, krejt, më baca. Po, Baca po. bib, jeti i lanë qëto adete, na piteje, do të mi marrë qëto adete, mi majtë Unë jam kom mësu juve, ju tash gra, një mani, jo, unë e pasha, qallaj me lonë. pasha, Unë e zotin. shkova, mo. Nuk dohet, E baca, jam, ja, pat! nuk dohet, baca bib, je Ja! halaj fort. Jam kalon shka, jam kalon në kry juve. Mësimet e mia shau ku më dhonë. Mo unë s'po di as për veti, kush je ti? A din, Ka një herë po harrej, Qe, a po s'pinja, po më shtillën. Lakmi o pota hajdarve, rrashe barabart, 20 moshkuj rend të hitë njëni tjetër të bo bajram, sa me një shtëpi, sa me një shtëpi. I edhe se s'folin I ata. qysha për dritare hajdar. Par pra me më po rretën, para pak para iftarit, ku Po. sot Bajram, këputën me bishtat sakit, edhe gratë sjellshin me zveti. Pasha Je, zot të qty. marr borë nuk nuk di shka më të thonë vish. Mi o marr lakmi holkit të shku të njëni tjetrit, të rujt vllazni llokin, e të dosh njëni tjetrit, i ki hup me tradita. S'ka me mo, adet. si ja, ja, A? si hini, S'kan- si hini mas lufta, Jo na mas prishi. lufta, baca Ja, se e po. ke marrë telefonin e ki shit në dorë ti. Ah, Telefonin në xhep. Dreqi. Ti je prish krejt, je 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 je, je ki, ki dal fare baca Bib. Qysh jeni ju? No, Ajde, nash shnash. mirë, nash, nash rahat. A ki me najt me ditë? Me nejtë në shtëpi teme sa do rri kur du shkoj baca Bib, në për çdo ditë erdha. Anë, thërë në i dorkën e senën e. Me të thonë himra në hom, sen s'kam. I thash grus, ti bile na i fli, ju më tha përësit. Ç'është porosit mër? Ma kish përësit një A s'ka maru drek bajram me tisha? A është në shtëpi më dresh? Yes. Se tash po më shi ditë e madhe me Edhe shkoj. thuj, valla, A? a ja so. Sa është në shtëpi? a? Ja, shku me motrat Ku vetë. me bë bajram ne ku në? A? Ka shku me bë bajram ne ku të vet zaher. O jo, me në përshoqe, me motrat vetë, në përshoqe. A? Mu më tha, ble përësit e një picni. A, kish pru. Shka? Tert, picni. Edhe margarit. Pa kurgjo, veç brumë të, edhe kashkavall. Shka keme bo më A se ki mu shtepsin Me shka? Me grumull që mus me e po shoh që shojnë? Kom kërkon ai vakt, ka qëf murri. Ja, tash më ka mjetë veç kelpsi. Kush? Kelpsi. Hajt, hajt, po kanë qef me bo bajram fëminja, alos. O, djali bot. Qysh be silikon tu? O, har pash për har të koftë edhe ty bot. O, për har, har pash edhe ty të koftë bot. Ja, jeni të më nervozu. O, har pash Ja, edhe jeni ju të të më koftë për qo. har. O, har pash edhe ju ju koftë. Qe, Martin, që thonë fëminja me mësu A, nasi. Mashallah. Pa di ova i mësën. A? Pisa bohesh ju kum thonë. O, Shkoni të mi gja Martin bëni bajram. Ani ani, qe, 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 të lujt kanë të strek, s'kanë orë hiq. ke, jo, ken një trush fëmijë që të ken. O? Po, një trush ken. Po tash se di kush të kujna ken asi. Jenë konë zere të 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 mëdha, të bija të mëdha, të holla. Ja, këta, këta janë qirë, janë, këta janë qirë, këta, po. Hajt, bacë, dele luni, dele luni. Qafni, qafni, puthni, Ja, ja, sa, hajt mirë. O, për har, për har. puthni, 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 Hajt, ngjitju, hajt. ngjitju. O, jo, ho. Qa, me sërshëni, me sërshëni të t'ju jep diçka. Shyqyr se ju kena Me ju sërshëni, fëmijëve. me sërshëni. Shyqyr se ju kena ju fëmijëve e inshallah e trashëgoni ju. Amin, e, mos ju doni, mos ju doni. E inshallah të dhe herë shpia plot inshallah. të dhe Amin, herë. amin, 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 Bën vish tash, inshallah bot. të hajrit. Bal, bal. Puthni, Bal, puthni, a? se kjo i përmalshëm, gurbetë. Po i puth. Me sërshëni, ani, ani, po kanë qef, ta Hajde, qafne. zama. Me sërshëni, bre. Ku se Hajde. gajta, ju. Ah, O jo po, fshaharit. O O, shika qa. bot. Shika janë më dasht me janë shika. Po, për Ah. gjithë. gjithë. Hajt tash të dele luni, dele luni tash bacit. Ani baca bibi. Wallahi. Që është o ti gjallë? Rrini, rrini, shtu, rrini, po kanë Ne qef. pa le dalin le të lujnë. Ja, vallahi nuk largohen, këta shumë janë dashën. A? Nuk e, hip një unë në karrik, a? Ani dele shiknina, dele një një unë shiknina, Hajt. dele shiknina. Ani, a që shtu kemi mësu me nejtë të kryta? Ja, po, e bile A? pita, e kum thonë edhe pak kur të rritin nëhet më mnejt hizmet më mbo. Aty kush bje musafir, ja, po, shyqyr. Po, E shka janë të nejtë të kryta? A? A? po, ti, ju, ti, ju. Po dina pore. Pore? Pore. A, pe sheh fëmija sodit, po s'kan faj se A Po, di që bona, folëm për baca, tradita për kështë mërë. Po. Jo kum kallzuni që kur im konën i vogël, e qështu na që të kenona hajt me shku me bo bajram, e shpi um shpi, valla kur u ktheheshim në shpi na dhoshin pare kështu. Për çata këta. Po mbora i na epshe për para. Po ta ta s'ka pas, mo tash u konvertu në pare se bën bëna sa Pasha kush. zotë baca bib, ken dosh E aty. pjev do, e A? e pjev. valla. E ken dosh aty e ja u kam dhonë që s- nuk kam tima hiç pasha zotën baca bib. Ani e pjev ka, e pjev gjemve ka 500 e, ka 500 e pjev gjemve. Shumë baca bib. E, e qikës ju, po qikës. Ja. Qikës një mijë. A? Një mijë. Dy qika janë. Shumë. Që Jo, që, veç një. që kjo, edhe po i ka prej fluk. A? Po po A dhe qiko. kjo qiko është? A, O? oh. Jo, a je djala shik? Djal. A? Djal. Ka që po shegor se, A. thot, O Thot- qik, është qik. po, që, a ti më të gomu sy të ki burgi. Qik, Po tham, qik, ka, Pasha zotën. që, qik, ka, është qik. ka, ka që qështu, theke kum pas qef, dajma, dajma mu konë gjallë, me t'i rreti shkolla, se po ma zhugmitin. E qysh ka 500 që baca bib shumë pasha zotën. Gjembe ka s'kam 500 Ja, sa qikës, shumë, sa sa dushe, po ka një, ka një mijë e pjap qika vajt. Sa shumë. E pja. Po i harxhojnë baca bib fëmia. Ja, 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 ma ruj sa. Ja, ma da ma Ma qinë. se vop, A, shka ban? se vop. A dini ju shko me bo se se vop, a? Po, që ka? E pja. Ja, e një mijë se qika e. Oh, Mi, po. qik, është qik. Që- O, ti Po gjallë. djalë marrë po thot jam. Po nuk është djal, qik, qik. Po ka qenë me bëhaj gorë. Hajt bacën tash. Hajt bacën tash, largo më tash ti. Haj, Hajt. haj, tash që të luni. Shkoni mrena, Hajde. shkoni mrena. Haj, Hajt. e me ma. Hec more aty. Ani, ama një. Hec, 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 hec. E shyqyr se janë qëta fëmijë marrë baca bib. E, po Pasha. goj ka njeri ka uma prap. Pse? Kena Ka pas bo një ka kush, dojta. e kena pas një kushëri. Kur se harraj. E ka pas qu babgjyshi, i tha shko po na filan katun, te na kësham prashit, na kësham t'jep 10.000 bon ka të kuqe. Shkoj ai punoj. Kur erdh na kësham, Ka ja kish dhonë 2 ka 5, ky tu kap me to, tu përloj, ja, veç 10.000 me një vend, dy si marrë, kur erdh, pe thotë ai mingja tha i more, po a kryte punë, po ai more paret, jo, pse dashti më mashtru, shka? Ha, ha, dashti më dhonë 2 ka 5. Po t'ja i more, jo pse? Dhe dhe të bonka të kuqe u dosh me dhonë, një, dy ka pesë qyrin më mashtru. Po s'ka ditë më baca bi për. Edhe se pat martu, valla. Ah. Ja. Edhe kë. A të thirr fëmia? Edhe kë. Nuk jam the ke. Se dikush të thirr. Nuk jam the ke çikë. Po të thirr dikush aty. Ha. Çikë ka fol zoti se ke s'jam çikë. Hej, shkoj do voktu. Shkoj në rëni të të pani një. Ami? Jo, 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 na ka më migja Martin, kësë nuk të jep. Një herë në por, na ta ti na i more. Mirë më por, po. Por, bre! Po, se të fori. Por, bre, po. Jo. Por, bre, se ta nxjerr nga klonin. Haj! Pisë një herë. A, në por, po thom. O, baca bi. Ha! Martin. Që, amin, që kam së ti me zërë, Që edhe. Më ka dhonë migja Martin. Pasha zotin kena murri. Jo, jo. Po herën e parë. Ani, ani, herën e parë ai sheva, jo, jo, herën e dytë jo. Ja, ja, pa tu kanë. Ku vetë do vini trotinet. O, unë ta blej biciklën pali, ti BMX. Jo, jo. Ani më shumë se ka dhënë fat. Jo, Çe? Jo, ai është i mirë. Jo. Mi shkive paret! Edhe po ta shky gojën. Mirë po. Mi shkive paret! Mirë po. Jo, na ka dhënë Mija Martin! O, ca bi. Le po, apo di më Martin i ka dhënë. Apo di më kujt të fut. O, ca bi. Ha. Çka bo, marrë? Ha? Çka bo? A, tu rreh, tu rreh një mes veti, a? U kapën mes veti, qikat mi rreshin. O? Pse ka një mi, neve ka 500. Ja, ja, zban. Të këshi. Zban ashtu, zë të mi rreshin. Di kush hali që me ka po tha, ka shku në Makedoni ose në Karaçevë. Ku? Makedoni ose në Karaçevë. Pse? Me lujt, tha si Boston, theke. Ja, ja, mos ju lef, mos zban, do të më Ja, ja. Më shku më ju ble libra. Ja, ja, mora. A? Ja, mora. Ka Ka një- diskutuam me vlon. Ja, A. mora por ja, ja. Ja, mora. Më ju ble libra, Po, më ju ble tesha për po, Bajram. një leximin. Po, më ju ble tesha për Bajram, njeriu dhe natyra, ishte Kuna, një i libër. po kanë baltish. A? Kanë Ja, ja, baltish. baca bi, po kona dhe daj, baca bi. A pe O, shef, vallahi, veç pi. që shtojnë aty ilona. O, s'pi rujnë, s'pi veshi, pi shkyn, goj. Po lujnë që kë. Qaja po, qaj me të mirë. Mi shu në kurs. Lun ka zuza mirë, A, klikjera. në s'ka dert. I shkyn gjithë që të, Ndasht. mi nuk hi ka këtu e në qimze. Nuk ka dert, fëmin mos më naj, po mos më naj, po fëmin për gaz për Bajram gjinja. Vetë valla Baca bi. po. A? O, frini, hun, frini, ju në gjitën, qyra që të jenë. Mi ja u regjistru dohet kursin, nga mu. Cilën kurs? Kursin të anglishtes. Haj, po këta shqip Kursin e s'po din. anglishtes. Jo, bash. Kursin e kompjuterave aty. Ja, Mos ja, mi ja, lon fëmijët ja, budallë më se prap, po na. ja, fëmija, ja. Pse? Ja, ja, a shqip s'po din mi me fol anglisht në kompjuter. Shka s'del aty? Ja, Baca bibe armja është përpara, do të mi zhvillu fëmijë, do të mi bë me hec fëmijën përpara. do të më përgatis fëmijën për luftë. A? Po kështë që mund me kris luftë aty Po në mi ble botëror. automata. Po unë, e- jo, automata po, po se po, po unë e kom, e kom njëtë me bje një dy pela dhe një koli. Pse? Me ti mësu, me kaliru. Hajde, sa kohë këtë por për pjesë, ka një shtok të thonës në dorë, edhe me thonë shkon e të esi. Si Alfredi. Ha. Ja, ja, baca bib, ngam. Ngam Martinin me Ha. keq. Fëmijët do të mi shkollu, mi shuna për kurse, mi shu, mi shku mi shu me studiu jashtë besa në Qashtë, qoftë me nevoja. për shke. A? Po, që kur Ja, vjen ja. këtu, Mi shu, jesh në drese mi shu një dy. Është mirë, pse ti ki pas qef me shku, dajm ki pas qef me po, shku. bre, po, s- Baba nuk lejke ty me shku. jo, sepse ke si e të A? për atë punë. Jo, mi shu një dy bile me Po, ase, valla, që kisha aty qu. kishin më hongër aty, me pi aty, kishin menzën, e kishin po, po, konviktin ja, e krejt. kanë, kanë, Aty ja, baca ja, bi. po, valla, mirë, E. i shkon, inshallah, Mi më shu- gojnë. Një dy mi shu në Londër me shu me studiu aty. A për për parë mrama ka ardhur Po, pi, pja qetë, ka ardhur këto, e a ka për në shë. Prishtinën, ja, po. Po, na shë baca bi. Çu bina diçka na jam, na tortë na diçka. Ka të shpyrt. Nuk ka të gjallë të kalzova, s'kam kur gjallë, hiq. Se, shumë po. Shumë po, o të gjallë, i ka hup lezeti, me Bajram, me vitri, me, me shtunë në dilas, me ka kejt, nuk ka të gjallë. Ja. Veç kena me shtu, me këshyrëzit, as të vje kush, as nuk i shka kuj, po na unë e ti, as ki kom qenë, as kom ku qej, Ja. hyp se drova, zdryp se drova, A erdh kush për Bajram? Ja, alo, s'ma ka qenë derën, vi vetë, mi ti. Jo, ke ai nipi, ke të unë, besa. Pe pse të unë së ardhaj, A? pse së të unë, Tha shë po ku shkoj, bon. tha po shkoj te Manikja, po një mrena, thash, jo, më një po nuk ish kam me lyp aty. Jo, tha po shkoj, tha po një, tha është aty. Po, ai qashtu. A? Po s'di pse s'ka ardhur te unë, ai, a mi, ai kimi s'ka gjetë në mu. Po edhe ti baca bi po jo fole, po jo bërtet. Po ku mos një fol atine. Hen aty gjëra s've, çka të po, hen. Një herë më herët ish pasore gruja të lonë, ba një Zik, e kish qelë derën të thonë. Po s'den. Po të pas ka mirë shampuni në shpinë. Pa, mo, në unë, 30 vjetë moshli. Sa është bashkë me? Po jo dhe so, so, po... Ha. Unë e kesh, baca Bib. A shkujmë në ka? A? A shkujmë në ka? Po, më shkujmë, te kush më shku? Që jo? Jo, më kërkoj. Të motra. Jo, më në restoran shkojmë pim kafe, rrim, së... A. Jo, më sa sa vina në këshan. Më shelësët. Më në pumpë, pumpë benzinit qelë. Po, më shkojmë. Shkojmë në Lloshkobore, është një pumpë qelë. Ku? Në Lloshkobore. A është jeta? Po. A në marrë shkojmë. Hajt. Hajt, thuj fëmijëve të hinë mrena. Se motra të vina, e tha vina me bujt. A? Po, të ti tha. A të ona? Po, të ti këshin marrë me bujt. Thuj fëmijëve të hinë mrena, prona? Hej, hajde, hajde, thuni, thuni ditën e mirë, me gjithë Martin. Hajt se s'ka dhe. Hajt ja, po, po. Ja, ja, po, se ja, ai kum mësu. Hajt, bo, se ditën e mirë. Ja, se s'du më harru zanotin, qa? Gjithë një. Hajt, bo, se... Mirë, mirë është, bo, se djali bo, hajt, mirë është, mirë. Qa është? Hajt. Ja, më së lëshën, më së lëshën, më së lëshën. Ja, A? Edhe i fore. Po jo dhosh, jo të. Halitët. A? Hajt, bocit, hajt. Hajt. A ti nuk të shkoqën. A? Nuk të shkoqën. Je, je. Je, nuk... Lemi nuk hekën. Lemi rriqën. Largoj bocit, hajt. O, allo, e pi, muj, muj me të vro, se mi vro, ti këta pi shkel. E pjau, e pjau edhe kanë. Edhe hajt. Hek. Qysh? O, baca Bi. Ja, 500, 500. Edhe edhe kanë një mijë edhe hajt. Asha zot e shkova, o, baca. Nuk të lonë, edhe ty. Nuk të lonë. Qe, qe, pi mi shkje në san sa kak. Dolin mas teje, vinë, mi shkje në san sa kak. A, boce. E, pjau kanë një mijë. Merre bocit 500. 500, hani, ha. Merre bocit 500. Ja, nuk i dojnë të kryefort, janë. Ka një mijë e pja. Qe, bocit, a? Po s'kam, baca Bi që ta shta e lash pa ta. S'kam po e pi. Pa sho zotë s'kam po po nuk bën se hin gjyna. Nuk. A e pja, sa pare i bën ky? Tri e kam pa ble 1000 frank. Jo, po sa 500 më shumë pak. Sa? 500. Po ngam. Unë po të me kompenzim shkon ma lirë. 300 euro ky, edhe 200 pjetë bërë gjolit t'jep tani. Hajt, mos jep mëre, lupa. Që telefonin për bajram ja dhone. 300 euro për ta zona. Op, një mijë e kam ble, o baca Bib. Jo, jo. Jo, se 300 e kem ble. Sa vjet i ke pas vjet? Sa i ki si vjet? Nëse ti gjithmonë 58. Nëse ngëm. 300 euro për ta zonë. Shko quhet cilin dush më bishop. Në ta zonë më shumë se 230 që kum ki. Unë 300 për vëlla. Po ta zonë edhe 200 pjetë borxh këtina. Kujna? Nipit. Edhe 200 euro. Po jo, jo. Ani mor hajt. Hajt për habarame, hajt mizim. Hajt kthej. Rreni ju çete. Kthej. Hajt ardha ti baca Bib. Po. Ah? Hajt. Hajt. Sa është i vima? Hajt baca Prit. He, hajt hajt ardha. Po po çe çe. Hajt. Pani. A mi të pore? O, mos më dhej ma shumë. Jo, jo, mos të jap. A mi porë. Ti his mora, ku me të i vatën? Biri? Jo, jo. Biri ku? Jo, jo. Pa të bo synet për zdytë selo. Biri, pe, pe, ko t'i jap edhe do. A ma dhe telefonin. S'kish bateri, shkë e ndrejt bateri. Jo, s'ko lidhje. Bërë më telefonin. T'i jap edhe, t'i jap dy jama një. Pa, hes me ko? A ku mëra, a rajuna? Pe këtu. Jo. A mi po të thëmë se jet as bukë s't'jopi me unë. Het! Në shumë qartë një? Qe, qe? Hajt. Hajde marrë burë drejtë. Po, po, se te i ratë u ashtë mi. A? Theshin, hala lypshin. Jep, Ja, i pas e mëso, i pas e mëso fëmijët kesh me lypë me asë. Ha? Hajt. Ha, baca Bib. Ha. Ku na të shku? Shkojmë ne në kafe? Ku? Në kafe. Që telefon marrë burë me thonë fëmijëve me asë. Ja, e gjytën. Ha? E gjytën. E gjytën, ja kajtë në unë, tha fëmijë. Temin e kam, temin, temin. Jo, më shikoj telefoni jam, baca Bib. E shkëtë, po, pse për... Jo, për 300 euro baca Bib, e të them telefon. Jo, jo, 500, 500, 500, që pas këtë 200 e pa pse rajshë s'kam. Ka për marrë 300 euro, më llogaritë 300 euro porës. 300 tash i bën edhe 200 po mjet borxh. Hej, mos që mu mashtru para dyrve të mija, Martin. A mi 500 euro, ja, ja, hajgore mos bë. Mos ta prishëm tash bajramin. Erdhe për bajram që të në fund. O, baca Bib, telefonin tem 500 euro, a je mirë me men? Po t'ja tho, po t'ja jap telefonin. Po? Thash, 230 më bishë. Po nuk u kona det 300 ta vlerësova unë. A ke që ke bre? Telefoni jam, marrë baca Bib. E, që? Edhe plus ish pa bateri, be kësë po bëjke. Kështë, adapter mas por, adapteri ku?